Një trupi pa jetë është gjetur nga policia malazeze mbrëmjen e së martës në ishullin e vogël të Shëngjergjit afër qytetit Ulqinit. Mediat vendase e lidhin ngjarjen me zhdukjen e ish shefit policisë së Ulqinit Rudolf Elezovic, i cili nuk gjendet që nga data 27 maj. Sipas mediave, trupi pa jetë mendohet të jetë ish oficerit, ndërkohë që të njëjtat burime kanë konfirmuar jo zyrtarisht se shkaku i vdekjes ende nuk është përcaktuar, edhe pse paraprakisht dyshohet për vetvrasje. Zhdukja Elezovic u raportua nga bashkëshortja e tij Marina Elezovic, ndërsa ai kishte humbur çdo kontakt me të afërmit teksa ndodhej në kufirin mes malit të zi dhe Shqipërisë. Në hetimet për këtë ngjarje, veç autoriteteve malazeze u angazhuan edhe ato shqiptare në Shkodër, pasi së fundmi Elezovic ishte i përfshirë në një hetim kundër trafikut të drogës nga Shqipëria në Mal të Zi dhe vendet e tjera. Mediat malazeze kanë shkruar më herët se Elezovic mund të ishte arratisur nga Shqipëria me dokumente false drejt Shteteve të Bashkuara, për shkak se ai kishte kuptuar se ishte dekonspiruar për lidhjet e tij me krimin e organizuar. Për Elezovic janë hedhur dyshime se ai krahaspunës i policisë ishte dhe informator te grupet kriminale, ndërsa aksioni më i bujshëm që mund ta ketë dekonspiruar Elezovic është kurthi. Ende nuk dihet nëse zbulimi i tij nga autoritetet se ai është bashkëpunëtor me krimin e organizuar mund të ketë çuar në vetvrasjen e Elezovic, ndërsa pritet që autoritetet malazeze të dalin në një deklaratë për të sqaruar nëse trupi i gjetur i përket ish zyrtarit të lartë të policisë dhe pistat e hetimit për vetvrasjen ose vrasjen e mundshme të tij.